Ky njeri porositi të njëjtën pizzë çdo ditë për 7 vite me radhë, kur papritur ndodhi diçka e frikshme. Një 47 vjeçar me emrin Krik Aleksander jetonte i vetëm në një apartament në Oregon. Kishte vite që çdo ditë porositi eksaktësisht të njëjtën pizzë. Një vajzëre me emrin Tracy sapo kishte filluar të punonte në këtë pizzeri. Nga i moment, për vite të tëra, ishte ajo që i çonte pizzën Krikut. Kriku pra ishte një klient i përditshëm dhe nuk mungonte kur. Në krye të 7 viteve, një ditë Tracy vuri re se porosia e Krikut nuk gjendej në listë. Dhe ajo u çudit shumë sepse nuk ishte ndodhur asnjëherë, por mendoi se ndoshta kishte ikur me pushime ose ishte spostuar diku tjetër. Kishin kaluar 11 ditë, por Kriku vazhdonte të mos porosiste pizzën e tij të preferuar. Dhe Tracy u shqetësua shumë. E kështu i kërkoi pronarit numrin që Krik merrte gjithmonë në telefon, por në atë numër askush nuk u përgjigj. Tracy atëherë mendoi të shkonte në shtëpinë e tij, por kur mbriti u befasua sepse tek shtëpia e Krikut dritat ishin të ndezura. Tracy ju afrua dritares dhe pasi televizori ishte i ndezur. Ajo u shqetësua sepse kuptoi se diçka kishte ndodhur. Aty nga jashtë ajo e thërriti disa herë në telefon, por tregonte i mbyllur. E kështu Tracy vrap shkoi në pizzeri. E pasi i shpjegoi pronarit, morën me njëherë në telefon policin. Kur policia arriti tek shtëpia e Krikut, ata u munduan gjatë duke trokitur dhe thërritur, por asnjë shenjë. Atëre atyre ju desh që të shqyenin portën, dhe kur u futën brenda, pan Krikun të shtrirë në dysheme. Pan ndjenja, por për fat ishte ende i gjallë. Kriku u dërgua urgjent në spital, dhe pas ndërhyrjeve mjekësore, ai e mori veten. Dhe me njëherë më pas, ai kërkoi heroinën. Dhe kur Tracy shkoi në spital, kësaj radhe nuk i çoi më pica, por lule, dhe Kriku e falenderoi shumë që i shpëtoi jetën. Nëse egzagjironi me çdo lloj ushqimi, mund të bëj efektin anasjelltas, dhe kështu ndodhe edhe me pica. Nëse hash çdo ditë pica për një kohë të gjatë, ka efekte negative, sepse sasia e madhe e karbohidrateve është problem nëse nuk bëni aktivitete fizike, sepse krijon probleme në tretje. Për më tepër, pizza paraqet rrezik të madh pasi ka shumë krip, dhe nëse konsumohet vazhdimisht, sasia e madhe e kripës mund të krijojë iktus apo infrakte. Ndaj dhe ekspertët këshillojnë maksimumin 3 pizza në javë. Kështu që kini kujdes dhe ju bëft mirë.